Brenda pak ditëve do të hapet tenderi për fazën përfundimtare të përzgjedhjes së kompanisë që do të ndërtoj bypassin e Fierit dhe të Vlorës. Ministri Gjiknuri gjatë inspektimeve në Fier deklaroi se brenda viti do të rinis puna për këto dy projekte të rëndësishme. Dua t'jap një lajm të mirë që sot përfundoi dhe parakualifikimi i fazës së parë për të dy bypasset, bypassin e Fierit dhe bypassin e Vlorës. Këto ditë do të hapet tenderi për fazën përfundimtare që është dorëzimi oferta financiare dhe jam besim plot që brenda këtij viti ne do të fillojmë punime dhe në këto dy bypasse të rëndësishme dhe shpresojmë që bypassi i Fierit vitin tjetër të jetë i përfunduar kurse bypassi i Vlorës do të dojë më shumë kohë. Gjatë vizitës në Fier, ministri i Infrastrukturës dhe Energjisë Damian Gjiknuri inspektoi dhe dy kantieret e autoritetit të rrugor shqiptar në zonën e Fierit. Edhe njëherë kërkoi ndjesë qytetarëve, por njëkohësisht na mirëkuptojnë sepse është një periudhë shumë e shkurtër, por përfitimi do të jetë shumë i madh. Korriku, gushti që janë dhe muajt kulmor të sezonit turistik, do të kenë një rrugë shumë më të mirë dhe diferenca do të jetë jashtëzakonshme. Bypassi i Vlorës lidh autostradën Levan-Vlorë me rrugën nacionale bregdetare Vlorë-Saran dhe është i gjatë 29 km. Pavarësisht parashikimeve në kontratën fillestare, ndërtimi nuk shkoi siç duhet për shkak të problemeve me kontraktorët, çka detyroi RSH-n të ndërpres kontratën në mënyrë të njëanshme. Ndërsa bypassi i Fierit i referohet ndërtimit të një bypassi rrugor të tipit autostradë interurbane, midis qytetit të Fierit dhe Levanit me gjatësi afërsisht 22 km. Projekti u nis nga një kontraktor i cili nuk arriti të mbante ritmin e duhur të punimeve, çka solli gjithashtu prishjen e njëanshme të kontratës.